kontrolli mbi territorin, ne kemi dy aspekte. Njëri aspekt është monitorimi i territorit, aspekti tjetër është përshpejtimi dhe integriteti i procesit të legalizimeve që ka mbetur në pjesën e vetë fundit. Kemi kryer 270.000 legalizime, janë dhe 60.000 tjera në proces, dhe këtu dua të sjell në vëmendje që kemi tani më një agjenci tjetër, që është Asigu. Një agjenci që fal edhe aty leadershipit të një gruaje, Vilma Tomços, progresi është shumë i ndjeshëm dhe pritshmëria jonë është shumë e lartë. Tani më janë në funksion dron inteligjent, janë në funksion sisteme satelitore të marrjes së informacionit gjeohapësinor dhe me ndërveprimin e mëtejshëm me Akshin dhe me futjen e inteligjencës artificiale dhe në këtë fush, ne do të kemi praktikisht një kontroll absolut mbi territorin, i cili do të përfitojë edhe nga qyteti, nga programi i qyteteve të zgjuar, që do të zbatohet nga Shqipëria në vitin ku jemi, do të fillojë zbatimi me sistemin e kamerave inteligjente në të gjitha rrugët, në të gjithë do të fillojë me qendrat e qarqeve, në shkolla, në spitale, në institucione, dhe do të grumbullojë informacion të pafundëm, kështu që edhe këtu fal inteligjencës artificiale do të mund të largojmë përfundimisht policët nga rrugët dhe policia do të organizohet si në çdo vend tjetër e gatshme për të ndërhyrë kur është nevoja për të, por jo në kërkim të fajtorëve kur fajtorët nuk janë evident. Dhe më në fund do të arrim edhe në momentin kur shkeljet e rregullave të qarkullimit, shkeljet e shpejtësisë, do të konstatohen në kohë reale, dhe në kohë reale do të vi fotografia jote duke buzëqeshur teksa nga adrenalina e rritur je duke ecur më shpejt se ç'duhet, me një këshill që të ulësh shpejtësinë, edhe me një informacion se ku duhet paraqitesh dhe kur për të paguar gjobën, me fotografi. Për të mos u zgjatur më tutje me arsimin me shëndetësinë e tjerë, duhet ta mbyll me atë që Linda përmendi, përveç pasaportës europiane, që është ajo që ne synojmë përmes antarësimit në Bashkimin Evropian, ne jemi duke punuar për kartën elektronike të identitetit, që faktikisht është e gjitha sipas standardeve dhe parametrave të përcaktuara nga Bashkimi Evropian për kartën elektronike të identitetit që Bashkimi Evropian do të fusi në funksion. Nuk e ka akoma, por parametrat janë të njohur, ne i kemi marrë parametrat dhe jemi duke punuar për kartën elektronike të identitetit Evropian, që do të shërbej fillimisht si kartë elektronike të identitetit këtu në Shqipëri, bashkë me të gjitha ato dhëna që Linda përmendi. Dhe për informacionin tuaj dhe të gjithëve, sepse të gjithë besoj e dinë, e mbajnë mend që ne jemi sulmuar egërsisht nga Irani në një përpjekje për të na fshirë komplet gjithçka që kemi ndërtuar në këto 10 vjet. Pra për ta bombarduar edhe për ta zgjësuar të gjithë të infrastrukturë. Dhe kemi qenë në fije të perit. Irani nuk është një haker i lehtë, është një nga fuqitë më të mëdha të terrorit digital. E kemi zbrapsur sulmin pa dëme të mëdha dhe duhet ju informoj që
vitin e kaluar, kemi pasur 42 sulme serioze. Dhe një vit përpara, në 2023, kemi pasur 63 sulme serioze. Ju nuk dini asgjë për këto, askush nuk di asgjë për këto, për një arsye shumë thjeshtë, se sulmet që zbrapsen nuk bëjnë lajm. Por këtu hyn edhe faktori i tretë i këtij revolucioni, që është Accesku, agjencia e re që ne kemi ndërtuar për mbrojtjen kibernetike, dhe në këtë rast nuk është një grua, është një burr në krye, Igli, qëllojnë dhe burrat ndonjëherë që janë të mbar, Igli i cili ka bërë një punë të jashtëzakonshme dhe bashkëpunimi mes Accesut dhe Akshit është absolutisht baza e këtij suksesi, që na ka dhënë mundësinë dhe sot ta themi me plot gojen, që pavarësisht se këtu është diçka më e fshehtë, është diçka më, nuk mund të bëjmë ekspozita me armët që kemi në dispozicion, por mund ta themi me plot gojë që kemi një nga fuqitë mbrojtëse kibernetike më të avancurat në Europë. Dhe pa kostot marrëmendse të disa më të pasurve që i kanë mundësitë të shpenzojnë më shumë, duke përdorur inteligjencën dhe eksperiencën e njerëzve, talentet shqiptare, që falë edhe shpërblimeve si të tregut që ju kemi vënë dispozicion, i kemi mbledhur në këto 3 kompani, do mbledhim dhe më shumë, dhe realisht asnjëherë mos thuaj kurrë, sepse në ndërkohë edhe forcat malinje përforcohen, sofistikohen, edhe kjo është luftë, është një luftë e përditshme. Këtu flasim për 42 sulme të forta, nuk flasim për ato ngacmimet që janë të përditshme, ose për 63 më parë që kanë qenë pjesa dërmuese nga njëjti aktor. Por i kemi zbrapsur me shumë sukses dhe askush nuk është dëmtuar, ndërkohë që projekti i shtrirjes së mbrojtjes në sektorin privat vazhdon, dhe unë përfitoj nga rasti i bëj thirrje sektorit privat të mos e nënvlerësojnë rrezikun që vjen nga terroristët digjital. Të mos e nënvlerësojnë, kemi ecur shumë mirë me bankat në bashkëpunim edhe duke nxitur në mënyrë të vazhdueshme nga ana jonë, por ka shumë akoma boshllëqe që duhen mbushur me shpejtësi për mos lejuar që armiqt, se janë armiq, çfarë janë, ata që të sulmojnë në këtë farfeje, të gjejnë pikat dopta dhe të godasin duke krijuar dëme që nganjëherë janë të pallogaritshme. Shumë faleminderit edhe një herë të gjithëve, dhe po e mbyll me një falënderim të posaçëm për Katerinën, e cila është këtu. Unë nuk kam qejf t'i falenderoj ambasadorët, me thënë drejtën, se vetëm këtu në Shqipëri falenderojnë ambasadorët, na ka ngelur kjo si. Unë e kam ulur shumë nivelin e falenderimeve, po ndërkohë ata nuk e di domethënë, ata bëjnë detyrën për shtetin e tyre, ne rrimi falenderojmë sa herë që i shohim. Edhe ju krijojmë dhe idera të çuditshme sikur çfarë janë. Megjithatë, në këtë rast e thash këtë për të thënë që Katerina meriton një falënderim realisht posaçëm, sepse na ka dhënë një ndihmë të madhe për këtë fushë, duke u bërë urë e një ndërveprimi me një agjenci që është nga më të mira në botë, nga Franca, dhe me ekspert nga më të mirë në botë. Franca sot ka marrë leadershipin e digitalizimit në Europë, dhe duke krijuar një partneritet me disa projekte të posaçme që nuk ishin pjesë e kësaj
e kësaj bisede, por që janë shumë të rëndësishme për vitet që vinë dhe që ne kemi shumë besim që dorë për dore me Francën ne do t'i realizojmë, kuptohet duke pasur parasysh që Franca është vend i varfër edhe na jep mend, po lekët duhet i gjejmë vetë. Shumë faleminderit.